Prokuroria sekuestroi agjensitë mashtruese dhe grabitëse mikrokredive MCA dhe Final, në zyrat e cilve u gjetën 70 aplikime për kredi false dhe urdhra sekuestrimi, ndërsa në banka e kadastër u gjetën miliona euro dhe qindra pasuri që u kanë zhvatur qytetarëve me kredi false. Por banka e shtetit dhe prokuroria nuk po u heqin licencat e nuk po sekuestrojnë. Dy agjensitë tjera mafioze, UteCredit dhe Fondi Mbesa, të cilat ashtu si agjensitë MCA dhe Final, mashtrojnë dhe zhvasin qytetarët me kredi false të sajuara prej tyre të blera nga bankat. Në aktivitetin e UteCredit dhe Fondit Besa, banka e shtetit ka konstatuar disa herë abuzime dhe ka marrë mira denoncime për abuzime të rënda me mashtrime e vjedhje të shumë qytetarëve, por asnjëherë nuk u janë pezulluar licencat. Gjithashtu Fondi Besa është proceduar 6 herë në 10 vitet e fundit, ndërsa agjencia UteCredit është proceduar 4 herë, por çështjet ndaj tyre janë pushuar dhe janë lejuar të vazhdojnë krimet e mashtrimit me kredi false e sekuestrime. Sepse dy pronarët e tyre, Akan Ajdini dhe Bajram Uçaj, kanë lidhje të forta me krerët mafioz të politikës së pushtetit, të cilët i përdorin si lavatriçe të miliardave të korrupsionit, trafiqeve e për transferta në parajsat fiskale jashtë Shqipërisë. U sekuestruan agjencitë e mikrokredive MCA dhe Final dhe u arrestuan punonjës të tyre, por në dosje dëtimore janë dhe provat që agjencia UteCredit dhe Fondi Besa kanë blerë kredi nga bankat dhe u kanë shitur atyre me 12-15% të vlerave të kredive. Ky fakt tregon se kemi të bëjmë falsifikime, mashtrime, zhvatje financiare të qytetarëve, të futur në listat e zeza të UteCredit dhe Fondit Besa, të cilat janë epiqendra e aktivitetit kriminal të kredive false të sajuara me 300% deri 700% interese penalitete për të sekuestruar pasuri. Përveç kësaj, ASU të kredit është skeduar nga shubat për pastrimin e parave të oligarkëve rusë të Vladimir Putinit, të cilët në Shqipëri kanë caktuar administrator Akan Ajdinin. Po kështu më 3 qershor, Prokuroria e Tiranës bëri publike hetimin dhe masat e arrestit për skandalin e kredive fiktive në Fondin Besa, por ky është rasti i 6 i brenda 4 viteve të fundit dhe nuk preket, sepse faktikisht është në pronësi të Ilir Metos. Sipas të dhënave, gjatë viteve 2021-2024, ndaj Fondit Besa janë bërë mbi 20.000 denoncime për mashtrime dhe vjedhje sekuestrime nëpërmjet kredive me dokumente false, por nuk i është hequr licenca e nuk sekuestrohet, ndërsa pronari Bajram Uçaj nuk arrestohet. Kujtojmë që më 22 gusht 2019 u arrestuan 7 zyrtarë të Fondit Besa, të cilët nëpërmjet kredive false kishin vjedhur 3.7 milion euro, ndërsa nëpërmjet kredive fiktive me letra brenda arkës kishin pastruar 13.5 milion euro që nuk ekzistonin si hyrje në portofolin financiar të fondit. Sipas informacionit që ka siguruar pamfleti nga grupi inspektimit të Ministrisë Financave, rezulton se në periudhën janar 2019-mars 2024, Fondi Besa ka dhënë 2670 kredi fiktive, madje 846 prej tyre figurojnë sikur i kanë marrë persona të vdekur në vitet 1990-2000. SPA ka detyrim të ndaloj veprimtarinë kriminale të Bajram Uçajit me Fondin Besa dhe të Akan Ajdinit me agjencinë UteCredit, madje duke i klasifikuar si krim në grup të strukturuar me pasoja të rënda, tamam si krimet e agjensive MCA dhe Final.